Do të shkojmë në këto momente tek një tjetër zhvillim, është në një deklaratë për media të Naurita Llagami, kryetare e kolegjisë. Qytetarëve, nuk është shtyrë asnjë seancë gjyqësore për shkak të mosmarrjes masave, seancat kanë vijuar në mënyrë të rregullt, si në gjykatën e apelit të përgjithshëm, të jurisdiksionit të përgjithshëm, ku që ditën e parë është zhvilluar seanca, po ashtu në gjykatat e shkallës së parë. Tashmë sfida tjetër e ardhshme është, le të themi, zbatimi i fazës së tretë, e cila prek gjykatat administrative. Ju e dini shumë mirë, do të grupohen gjykatat administrative në dy gjykata, ku është para gjykata e shkallës së parë Tiranë dhe më pas do kemi edhe një gjykatë shkallës së parë Lushnjë, e cila është për herë të parë, e cila në fakt do ketë ka sfidat e veta, por që me masat që i kanë marrë Këshilli dhe ne me vendimarrjet tona kemi bërë të mundur që të marrim masat në advance të kohës për të lejuar që nga ana e gjykatave të krijohet gjithë komoditeti për të gjithë qytetarët. Nga ana tjetër është munduar që të gjithë qytetarëve t'ju informohet mënyra se si ku mund të marrin shërbim. Shërbimi merret jo vetëm nëpërmjet zyrave të shërbimit që do vazhdojnë të jenë aty ku janë, por mund të merret nëpërmjet telefonit dhe në gjykatat që janë të reja të krijuar i rish tazi. Dhe me thënë vërtetën, në këto 4 muaj, 5 muaj të zbatimit hartës nuk kemi, le të themi, problematika të dosjeve, nuk kemi pas problematika të zvarritjeve të gjykimit për shkak të qytetarëve apo mosmarrja djenie e qytetarëve, që tregon që fazën e parë të vështirësive në zbatimin e hartës gjyqësore i kemi kaluar dhe shpresoj dhe është e pritshme në fakt që edhe me fazën e tretë do kalojë dhe do kemi një sukses. Sa i takon numrit të gjyqtarëve? Mund të koordinojmë pyetjet se bëri dhe zonja dhe juve. Gjykatën e apelit me jurisdiksion të përgjithshëm, është plotësuar numri i gjyqtarëve në të gjykatë dhe si duket situata në përgjithësi? Atëherë, në gjykatën e apelit Këshilli ka marrë një vendim që numri i përgjithshëm i tyre është 78 dhe aktualisht në atë gjykatë ka 24 gjyqtarë. Janë hapur rreth 12 pozicione vakante për të cilat është e pritshme që të plotësohen këto vende, por ajo që shohim dhe që kam parë gjatë monitorimit të dëgjuarisë së gjykatës së kësaj gjykate për 4 muaj, shohim që ritmi jo vetëm që po mbahet, por po shkojmë edhe në rezultate shumë të larta dhe të prishme ato që ne prisnim. Pasi gjyqtarët në këtë moment fokusohen vetëm në zgjidhjen e çështjeve dhe nuk lëvizin siç lëvizin dikur nëpër gjykata të tjera duke plotësuar trupat gjykues. Kjo është shihet edhe në shkallët e para që po shihet me nuk ka rënë numri i delegimeve të gjyqtarëve, që do të thotë nuk kemi më shkryrje seancës e para dhe dyta më pak kosto për sistemin gjyqësor. Po sa i takon infrastrukturës? Është plotësuar, janë plotësuar që shkallët e gjykimit me infrastrukturën e duhur, me sala gjykimi? Për sa i përket të infrastrukturës, ne mund të themi që me godinat e gjykatave jemi duke vepruar së bashku me prokurorinë e përgjithshme, pasi duam që të koordinojmë që godina që kemi t'i koordinojmë bashkë me prokurorinë për të pasur mundësi që shërbimi qytetarëve të jetë së më i mirë. Pa diskutim që ka nevojë për ndërhyrje në disa gjykata. Problematikë sot që ne Këshilli Lartë Gjyqësor ka gjykatën e apelit të përgjithshëm. Sepse është një gjykatë e cila do të ketë një numër gjyqtarës 78 dhe gjykata aktuale, godina aktuale, nuk i ka kushtet për të pritur 78 gjyqtar, por ka kushtet për të pritur ato që ka dhe pak më shumë. Ajo që kemi sfidë sot dhe që jemi në bashkëpunim, po kuptohet kjo është pjesë e pushtetit ekzekutiv, sepse nuk është pjesë e pushtetit gjyqësor, kemi bërë kërkesa së bashku me prokurorinë e përgjithshme, kemi bërë kërkesë Këshillit Bashkisë Tiranë për të dhënë në dispozicion një truoll ose një godinë ndoshta për gjykatën e apelit përgjithshëm, por duke qenë gjithmonë në bashkëpunim edhe për prokurorinë, sepse këto të dyja këto veprimtari ushtrohen në të njëjtën godinë. Shpresojmë që nga ana e ekzekutivit të kemi një përgjigje pozitive. Po. Po. Ka një strategji në mesë. Po. Cila është strategjia që do të bësh për të ulur numrin e dosjeve që presin për të gjykuar? Atëherë, unë kam deklaruar publikisht që harta e regjysore, zbatimi i hartës regjysore dhe në fakt janë pozitive, ne si këshillimi pozitiv sepse po shohim rezultatet e para, ishte një nga mekanizmat për të ulur gjykimin, sepse me hartën e regjysore ajo që synohet specializimi i gjyqtarëve.
duke bërë një specializim të gjyqtarëve, gjyqtarët evadojnë më shpejt çështjet, ndërkohë që kishim në një situatë që gjyqtari ishte detyruar të gjykonte si në çështje familjare, ashtu në çështje penale, ashtu dhe në çështje civile, gjë që i kërkonte më shumë kohë. Përveç hartës gjyqësore që besohet mbaron me një korrik, le të themi zbatimin, ajo që Këshilli ka ndërmarr dhe do ndërmarrë shumë shpejt është mbritja e një grupi pune që ka të bëjë me masat administrative dhe pse jo propozime ligjore për sa i përket një strategjie që ju e thatë për uljen e backlogut në përgjukata. Ne do asistohemi në këto grupune nga Këshilli Evropës dhe është jo më larkë se javën e kaluar se Pezhi, që është një organizëm brënda Këshillit Evropës dhe që është të përgjegjës për eficiencën, ka miratuar strategjin për si të luftojmë backlogut në përgjukata dhe besoj, po, janë një grup masash që kanë jo vetëm karakter administrativ, por kanë karakter edhe ndërhyrje ligjore dhe neve do mundohemi duke analizuar me ekspertët të marrim ato masa të cilat janë të përshtatshme për sistemin ton dhe për të na ndikuar drejt për drejt në uljen e ngarkesës. Qëllimi dhe objektivi i Këshillit Lartë Gjyqësor në vitin e vijim tashmë është vetëm backlogu. Besoj se tashmë shtrupa gjyqësore ka kaluar pjesa më e madhe vetingun dhe vakanca tashmë po plotësohen me magistratët e rinj, kështu që gjithë synimi dhe objektivi që ne kemi si Këshill është të punojmë drejt një strategjie për uljen e backlogut për të përmirësuar shërbimin në gjykata për gjithë qytetarët. Nëse mundet, folët për sa i përket riformatimit të sistemit gjyqësor në tërësi edhe të institucionit, për në fakt nuk ndaluam tek çështja e qytetarëve. Ka qenë një perceptim, por edhe një reagim mjaft i ashpër dhe i rëndësishëm, qoftë nga dhoma e avokatëve, por qoftë edhe nga qytetarët, nga grupe interesi, sa i përket largësisë me qendrat e gjykatës. A keni bërë një matje dhe si është perceptimi qytetar? A shtim problematika është apo shtim ankesash apo e kundërta? Aktualisht, me thënë vërtetën, nga zbatimi i të dy fazave të para të hartës gjyqësore, nuk kemi pasur reagime nga qytetarët. Pasi ajo që Këshilli Lartë Gjyqësor bashkë me Ministrinë e Drejtësisë duhet themi, kemi marrë masat që zyrat e shërbimit të jenë aty ku kanë qenë. Pra qytetari nuk ka largesë për sa i përket të marrjes së një shërbimi në përgjykata. Çfarë shërbimi e kam thënë publikisht, është që të marrë informacion, të marrë vërtetime, depozitoj kërkesë paditë, të marrë vendime. E vetmja problematikë që i krijohet qytetarit është largesa për sa i përket seancës gjyqësore. Por ajo që ne shohim në monitorimin e veprimtarisë së gjykatave, shohim që tashmë ne nuk kemi më dështime të seancave gjyqësore, duke qenë se gjyqtarët janë të përmbledhur, janë të fokusuar dhe janë nuk kanë më delegime dhe nuk lëvizin më nëpër qytete të tjera, shihet që numri i seancave gjyqësore sa vjen rritet. Këtë kemi vënë re edhe në gjykatën e apelit të përgjithshëm, jurisdiksionin përgjithshëm, të cilët janë zhvilluar për vetëm për 4 muajt e parë rreth 5000. Mirë, shkëputemi nga zonja Llagami për të shkuar në këto momente tek Josep Borrell flet për situatën në Kosovë.